por me gozim, por mundi amări, prap te kosim! Bravo! Jemi përball kryeministris në protestën më pajsore dhe më të pazakont në historinë e Shqipërisë. Janë fëmijët e kopshtit Zubedi Hanëm të urdhëruar nga qeveria për të mbyllur pasi nuk përmbushte standardet e kërkuara ligjore, ku fëmijët 3 deri në 5 vjeç kanë dalë në protest. Madje ata kanë organizuar dhe mini klasa të vogla me ngjyra dhe të gjitha mjetet e tyre që i përdorin në kopësht në formë proteste për të kërkuar pezullimin e këtij urdhri. Irsa. Irsa, sa vjeç je ti? 4. Pse ke ardhur sot këtu? Të mungon mësuesja? Edukatorja? Pa. Si e ka emrin? Zhmersi. Të rikthesh prapë te ai kopshti ku ke qenë apo të shkosh në një kopsht tjetër? Aty ku kam qenë. Ata duan arsimin dhe të mësojnë përsëri në të njëjtin kopër. Pozicionitën të kam amali. E pa pozicionitën. E pa. Prindërit dhe gjyshërit e voglushve këtë të njëjtë kishin lënë punën për të qenë në protest. E konsiderojnë absurd vendimin për mbylljen e këtij kopshti dhe kërkojnë rishikim të tij, pasi ka rreth një javë që nuk vendosin gjumë në sy. E kam të shpija që të ditë. Të vinë Edi Rama, lezi rapem sim, më t'hije në gjuna me fmi t'uj. Arsye mbylljes është se nuk është adresat, më kanë dyshuar adres. A i susën ka 18 vite në atë adres, unë si prim kam 6 vite, nga 2 herën t'i shkajte një të adres. Këta thonë kanë dyshuar adresa, këtën se qarë absurditeti? Disa të tjerë thonë se fëmijet kanë vendosur që përkohësisht i sistemojnë një kopësht tjetër, por voglushat kërkojnë ende mësueset e kopshtit Zubedi Hanim. Dhe unë kam dy ditë që dërgojnë në një kopësht tjetër, provizorisht po. Në më thënë, unë i besoj, por nuk flasim do të më thënë për standartet e Turku Tozalit. Nuk digjon me shku në kopësht të Kazjo Italia, më t'hije në gjuna me fmi t'uj. Prindërit përlemruan të tjera protesta derisa qeveria të tërhiqet nga vendimi për mbyllje në kopshtit.